Kisha, unë vetëm një pyetje pa, për jo, patjetër. Tek pyetja që si ta vlerësoni punën që po bëhet nga Edi Rama. Ktu kjet parasysh kur përgjigjen të intervistuarit. Kjet parasysh periudha, nuk e di, e mandatit të fundit, 4 vjet, 8 vjet apo aktualisht për momentin që po bëhet. Pyetja shumë e vënd, në të vërtet nuk ka një afat kohe dhe nuk mund të ketë dot, sepse në të vërtet kjo është një pyetje mbi impresionet, perceptimin e personave, dhe perceptimin nuk është një diçka do të thënë që ka një datë fillimi dhe një datë mbarimi. Ndoshta mbarimi e ka do të thënë me zgjedhjet, po fillimi nuk e ka. Dhe realisht do të thënë njerëzit do të thënë në një farë mase e reflektojnë në përgjigjen e tyre do të thënë periudhën më, do të thënë më të tanishme, do të thënë më afërt me neve, sepse është ajo do të thënë që lë më tepër shenja dhe le më tepër perceptime mbi punën në një qeveri. Ndoshta një qeveri e cila mund të ketë bërë disa punë të mira shumë vjet më përpara, do të thënë ato në një farë mase eklipsohen nga gabime ose nga dështime që ka bërë kohët e fundit. Kështu që nuk mund të themi dot, sepse kur i referohen njerëzit, është normale të thënë që i referohen viteve të fundit. Jo. Jo, e di pse them, Alej, më fal. Ideja është kjo, sepse Shqipëria tashmë është në fushatë elektorale dhe të pyesësh të intervistuar që çfarë pune po bëhet, nuk e di, më duket pak jo, do thënë kjo nuk ka të bëjë, do thënë me ditët e sotme, sepse realisht do thënë qeveria pretendon dhe si çdo qeveri tjetër që vazhdon punën, që është duke bërë gjëra të mëdha, do thënë, dhe që është duke dhënë dhe premtime shumë të mëdha, kështu që dhe këto futen në shportën e perceptimit. Po realisht do thënë ka të bëjë, do thënë, atë që është bërë deri tani dhe sidomos me vitet e fundit. Ku janë dhe vitet e fundit ato që kanë ndikuar më tepër me gjëra të mëdha, siç është tërmeti, siç është Covidi, dhe këto janë gjëra do thënë të cilat në vërtet kanë një rëndësi të madhe do thënë në perceptimin e njerëzve dhe të elektoratit mbi punën e qeverisë. Okej. Okay. Nëse ka diçka do thënë të cilën nuk e shpjegova, më thuaj do thënë që të Jo, un jam në rregull. Unë jam shumë dakord me Visin përsa i përket asaj që ngriti, sepse realisht nëse kjo është pyetja që është lexuar intervistuesve dhe folja është në kohën e tashme, pra puna që po bëhet, dhe në qoftë se vërtet më shumë se gjysma shqiptarve janë përgjigjur kështu shqeto kesh, me këtë pyetjen me foljen në kohën e tashme, i bie që gjithë akuzat e opozitës nga qeverisë që përdor vaksinimin si loj fushate, të mos ketë kuptim, sepse përderisa njerëzit mendojnë që puna që po bëhet është keq, atëherë opozitës do të intereson dhe që Rama ta përdorte, sepse është një punë për cilën më shumë se gjysma e shqiptarëve mendojnë që po bëhet.